Sot të flasim për një vajzë 16 vjeçare e cila quhet Junko Furuta. Junko ka lindur në Saitama në Japoni, më 18 janar të 1971-shit dhe jetonte me prindërit dhe dy vëllezërit e saj. Ajo ndiqte gjimnazin Yashi Ominami dhe ishte një nxënëse shembullore. Ishte një vajzë shumë e mirë në përgjithësi, vajza që çdo prind do të dëshironte ta kishte. Sepse përveç faktit që Junko shkëlqente në shkollë, nuk kishte asnjë lloj interesi ose asnjë lloj shpërqendrimi tjetër. Nuk interesonin fare festat, nuk interesonte fare përdorimi i alkoolit, nuk interesonte fare përdorimi i drogës, gjëra që në këtë moshë janë le të themi mjaft se normale. Në fakt, pothuajse gjithë shokët e saj të shkollës i bënin këto gjëra. Por Junko nuk kishte dëshiruar kurrë të merrte pjesë në këto gjëra dhe nuk kishte as interesin më të vogël dhe nuk kishte frikë të thoshte jo. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se jeni në kanalin tim. Për gjithë ju që më njihni, unë jam Lori dhe si gjithmonë do të jem këtu me ju për t'ju treguar një histori të vërtet krimi. Nëse jeni të pasionuar pas historive true crime ose misterioze si puna ime, atëherë ju rekomandoj që të bëni një subscribe për të qenë gjithmonë të aggjornuar me video të reja. Ju kujtoj që qëllimi i këtij kanali është informativ dhe ju gjykues ndaj personave që marrin pjesë në këtë histori. Por përpara se të fillojmë videon sonë, duhet të bëj një disclaimer të vogël që t'ju them që nëse jeni persona të ndjeshëm ndaj temave të forta ose temave ku përfshihen dhe të mitur, atëherë ju rekomandoj që të bëni skip videos dhe mos ta shikoni. Dhe ne do të shihemi në videon radhës. Për pjesën tjetër, le të fillojmë pa humbur shumë kohë. Siç e përmenda, ajo ishte përqendruar tek vetja dhe tek ardhmja e saj. Përveç shkollës, ajo kishte edhe një punë part-time dhe një mënyrë, le të themi, po kursente para për të shkuar në universitet. Dhe mbi të gjitha që askush nuk e kishte bërë, kishte gjetur një punë tjetër që do të bënte kur të shkonte në universitet. E gjitha këto për t'ju treguar që Junko ishte një vajzë shumë e përgjeshme dhe shumë e pjekur për moshën që kishte. Por të gjitha këto që sapo përmenda, në vend që ta bënin të dukej si një humse, le të themi, në sytë e shokëve të saj, bënin komplet efektin e kundërt. Sepse Junko pëlqej shumë nga të gjithë dhe tërhiqte goxha vëmendje. Jo vetëm për faktin e personalitetit të saj, sepse kishte një karakter shumë të fortë, por edhe sepse ishte një vajzë shumë e bukur. Ajo në fakt tërhiqte vëmendjen e gjithë djemve të shkollës, dhe veçanërisht nga një djalë, i cili quhej Hiroshi Minato. Por Hiroshi nuk është ishte një djalë çfarëdo. Ai ishte bullizuesi i shkollës. Siç e dini shumë mirë, fatkeqësisht çdo shkollë e ka një bullizues dhe Hiroshi ishte pikërisht bullizuesi tipik. Një gjë që bënte për të friksuar viktimat e tij ishte se tregonte vazhdimisht që ai kishte lidhje me Yakuzën, sepse Yakuza është mafia japoneze. Hiroshi mburrej jashtëzakonisht shumë për këtë gjë dhe njerëzit e kishin shumë frikë. Gjaloshi ishte mësuar të merrte gjithnjë atë që donte. Askush nuk i kishte thënë kurrë jo, sepse siç u thash, të gjithë e kishin frikë. Në një moment Hiroshi vendos që donte pra të gjente një vajzë, por jo një të dashur, sepse e përsëriste shpesh faktin që nuk donte të kishte një lidhje serioze dhe kishte vendosur që kjo vajzë të ishte pikërisht Junko Furuta. Por siç u thash pak më sipër, Junko nuk kishte interes për asnjë shpërqendrim. Dhe kjo gjë përfshinte dhe djemë dhe lërë më pasta një djallë si Hiroshi. Kur Hiroshi shprehun interesin e ti Junkos, ajo nuk pati as edhe një problem t'i thoshte jo, që nuk ishte i interesuar. Naturisht, ky fundit nuk e priti fare një refuzimin, sepse nuk ishte mësuar kur të dëgjonte fjallën jo. Mbrëmje 25 nëntorit 1988, Junkos apo kishte përfunduar turin e saj të punës dhe po shkonte në shtëpi me bicikletën e saj. Pa pritur, gjatë rrugës, një djalë doli nga hiçi duke shtyrë Junkon me sa fuqi kishte dhe e rrësoi në tokë dhe u largua nga sytë këmbët. Në këtë moment, Junko ishte shtrirë në tokë, ishte jashtëzakonisht e friksuar, nuk e kuptonte se çfarë kishte ndodhur. Por pikërisht në atë moment, po kalonte aty Hiroshi Minato, i cili e pa skenën dhe nxitoi të ndihmonte Junkon. A i ofroi ta shoqëronte për pjesën tjetër të rrugës deri në shtëpinë e saj. Dhe normale, vajza pranoi. Madje në një farë mënyre ishte shumë e lehtësuar pasi pa një fytyrë të njohur. Kështu që ata të dy vazhduan së bashku, filluan të bizetonin gjatë rrugës, Junko në një farë mënyre filloi të qetësohej pas asaj që kishte ndodhur. Por ndërsa vazhdonin të ecnin,
Hiroshi filloj të ndërtojnë të Xunkon, një ndërtim komplet tjetër, deri sa arritën pranë një magazine të bratisur. Në momentin që arrin atje, qëndrimi ti ndaj Xunkos ndryshoj plotësisht. Filloj t'i ngritë zërin, filloj t'a shtynte, filloj t'i bërtiste duke i thënë se nëse nga e momente tutje, ajo nuk do të bënte gjithçka që ai thoshte, gjithmonë i kujtonte lidhjet e tij me mafian japoneze. E kërcënonte duke i thënë se nëse ajo refuzonte të bënte atë që ai thoshte, ata do t'i vrisnin jo vetëm atë, por gjithë familjen e saj. Dhe në këtë pikë, për fat keq, djali përfitoi nga ajo, duke i bërë dhunin time. Më pas e çon një hotel aty afër, ku e përdhun 3 herë të tjera. Dhe nga ky hotel, Hiroshi vendose të thërriste miqtë e tij për të mburrë për gjestin e madh që kishte bërë. Miqtë e tij ishin Joe Ogura, Yasushi Watanabe, Shinji Minato, të cilët nga ana e tyre i than Hiroshit, mos e lër të largohet Xunkon, sepse dhe ato donin të përfitonin nga vajza. Kështu që atë natë të errët, rreth orës 3 të mëngjesit, Hiroshi mori Xunkon dhe e çoi në një park afër hotelit ku po e prisin tre miqtë e tij. Kur arritën atje, Xunko i pa djemt dhe njohu njërin prej tyre. Njohu Shinji Minato, sepse ishte pikërisht djali që e kishte shtyrë nga bicikleta atë mbrëmje, përpara se Hiroshi të shfaqej magjishën për ta shpëtuar vajzën. Kështu që Xunko kuptoi gjithçka. Kuptoi që e gjitha kjo ishte një kurth, e gjithë kjo ishte një organizim, ishte një marrëveshje mes djemtëve. Ai djalë e kishte shtyrë qëllimisht nga bicikleta për ta friksuar në një farë mënyrë dhe Hiroshi të shfaqej si hero në sytë e saj dhe të fitonte besimin e saj. Dhe në këtë mënyrë vajza do t'ulte mbrojtjen e saj dhe ata mund ta rrëmbenin ashtu siç kishin bërë tashmë. Ajo që Xunko nuk dinte ishte se ajo nuk ishte viktima e parë këtyre monstrave, sepse këta djem kishin bërë të njëjtën gjë edhe më përpara. Jo shumë kohë më parë, ato kishin marrë një vajzë tjetër me të njëjtën teknikë. E kishin sulmuar dhe kishin dhunuar intimisht në grup, por e kishin lënë të lirë vajzën pas disa orësh. Por kjo vajzë nuk ishte folur me askënd për atë çfarë kishte ndodhur, sepse veçanërisht në atë kohë dhuna ndaj grave ishte le të themi një gjë që nuk flitej në Japoni, por duke qenë që po flasim për kulturën japoneze dhe dhuna ndaj grave gjithmonë ishte parë le të themi si një rezultat i një sjellje të pamjaftueshme nga ana e gruas. Kështu që në një mënyrë le të themi gruaja nuk po mbushte detyrat e saj si grua, dhe burri e dhunonte dhe në një farë mënyrë e justifikoni, gjë që ndodh thërëndonte dhe në Shqipëri. Më falni për parantezën, por doja t'ju shpjegoja le të themi arsyen se pse shumë vajza dhe veçanërisht kjo vajzë nuk kishte folur kurrë me askënd për dhunën që kishte pësuar nga ky grup djemsh, le të themi një grup monstruoz. Përveç faktit që Hiroshi ishte lidhur me mafian japoneze që kjo ishte super e sigurt, kështu që përveç turpit që kishin dhe frikë. Dhe në këtë pikë të historisë janë këta 4 djemë së bashku me Xunkon dhe fillojnë që të rëmojnë në çantën e saj. Midis gjërave, ata gjetën adresën e shtëpisë së saj. Kështu që ata mund t'i shantazhonin duke i thënë që nëse ajo nuk do të bënte atë që ata i urdhëronin, tashmë ata kishin adresën e shtëpisë së prindërve të saj dhe nuk e kishin fare problem që të dërgonin një akuzën për t'i vrarë ata. Pak më vonë, ata e çuan Xunkon në shtëpinë e njërit prej tyre, Shinji Minatos, i cili jetonte me prindërit e tij. Dhe në fillim normale, ata e detyruan Xunkon që të thoshte që ishte e dashura e njërit prej tyre, pra të shtire si e dashura e njërit prej djemve, në rast se prindërit do pyesin. Por në të vërtetë, është shumë e trisht, por askush nuk e bëri kurrë këtë pyetje. Në fakt, duke sikur prindërit e Minatos nuk i interesonte fare. Nuk pyeton kurrë se kush ishte kjo vajzë. Pse kjo vajzë u shfaq në shtëpinë e tyre, ose pse kjo vajzë nuk doli kurrë jashtë, nuk pyetën se ku ishte familja e kësaj vajze dhe nuk menduan të njoftonin askënd. Sepse në fakt Xunko nuk qëndroi në shtëpinë e Minatos një ditë apo dy ditë, por plot 44 ditë pa dal kurrë jashtë. Të nesër me në mëngjes, prindërit e Xunkos natyrisht ishin shumë të shqetësuar. Siç u thash, Xunko ishte një vajzë shumë e përgjegjshme. Në fakt nuk ishte një nga ato vajzat që mos të kthehej në shtëpinë e saj, apo mos njofton të le themi familjen e saj, prindërit e saj, nëse do vënohej diku apo do qëndronte diku. Kështu që prindërit vendosën t'i drejtoheshin policisë. Por, djemë që kishin rëmbyrë Xunkon,
nuk kishin dërmend të arrestoheshin dhe aq më tepër të hiqnin dorë nga lotra e tyre e re dhe nuk kishin dërmend fare të linin të lirë. Kështu që ato detyruan Xunkon, pra e vendosën ta detyronin që të telefononte prindërit e saj dhe të thoshte se gjithçka është në rregull, unë jam shumë mirë, kam dalë nga shtëpia ime me vullnetin tim të lirë, jam tek një shoqe, nuk dua të më kërkoni, as ju dhe as policia. Dhe që nga i moment, e për 24 ditët në vim, Xunko mori torturat më të këqija që ju as nuk mund t'imagjinoni. Kur prindërit e Minatos ishin të pranishëm në shtëpi, ajo gjithmonë duhet të shtire si e dashura njërit për tyre, por shumë shpejt dhe këtë gjë e ndaluan. Sepse e kuptuan që atyre as nuk interesonte dhe sigurisht nuk do të telefononin as policin apo dikë tjetër. Ata në fakt donin të qëndrojnë jashtë kësaj meseleje, nuk donin të dinin asgjë. Dhe më vonë, kur intervistuan, pra kur pyetën se pse nuk ndërhyjt, pse nuk bën diçka, pse nuk e ndihmuan, ata u përgjigjen se kishin frikë nga Hiroshi dhe lidhjet e tij me Yakuzën. Dhe kishin gjithashtu frikë nga vetë djali i tyre Minato, sepse Minato ishte një djalë shumë i dhunshëm dhe me familjen e tij. Kështu që për këtë arsye ato kishin vendosur të qëndronin në heshtje dhe jashtë kësaj që pëndodhte. Këta djem filluan të arrinin Xunkon çdo ditë, disa herë në ditë, me duar ose shufra hekuri. I bënin dhunë intime rregullisht në çdo orë të mundshme të ditës. Dhe thuhet se në fund të atyre 24 ditëve, Xunko ishte dhunuar intimisht nga 400 deri në 500 herë. Dhe thuhet se rreth 100 burra kishin abuzuar me të. Kjo gjë sepse këta katër djem kishin filluar të përfshinin dhe një sër miq të tyre. Përfshirë këtu dhe antarët e Yakuzës, mafias japoneze. Xunko shpesh e varnin nga kyçet e këmbëve në tavan me kokë poshtë, e përdornin si thes boksi, e detyronin gjithashtu që të qëndronte krejtësisht e zhveshur gjatë gjithë kohës, vetëm e vetëm për ta bërë që të ndihej shumë në sekret. Mbi gjitha e detyronin të vallëzonte, të masturbonte përpara tyre dhe mbi gjitha i bënin dhunë intime duke përdorur dhe objekte të ndryshme si shkopinj, sheshek qelqi, madje dhe gërshër. Dhe pasi kishin bërë gjithë këto gjëra, shpesher burrat i urnonin sipër. Dikush nga ju me të drejtë mund të pyesni, por a jepnin për të ngrënë dhe për të pirë kësaj vajze, sepse si mund të rezistoj një person pa ngrënë dhe pa pirë për plot 24 ditë? Në fakt, po, i jepnin për të ngrënë, i jepnin për të pirë, por e bënin shumë rrallë. Dhe kur e bënin, e dini çfarë? E detyronin të hante buburreca të gjallë dhe të pinte urinën e saj. E bënin të vuante në mënyra nga më të ndryshme. I fusnin fishek zjarre në organet gjinitale dhe në vesh, dhe këto fishek zjarre normale i ndiznin dhe kështu i kishin shkaktuar djegje shumë të rënda. E digjnin shpesh duke përdorur cigare ose shkrepse të ndezura, i hidhin dyllin e qerive mbi trup ose mbi qepalla. Duhet thënë që torturat ishin gjithnjë e më të rënda. Në njëherë, dikush i mbante kokën e dysheme dhe dikush tjetër i hidhe mbi kokë në mënyrë të përsëritur dhe të vazhdueshme. Gjithashtu, i këputën me pinc një areol të gjirit dhe në mënyrë të vazhdueshme i digjnin organet gjinitale. Por nuk mbaron me kaq. Më pas, i vendosën një shtangë shumë të rëndë mbi stomak dhe e lënë në atë gjendje derisa të humbiste kontrollin mbi fshikzën e urinës dhe zogët. E detyrohet të bëhet gjëra të tilla si për shembull të pi shumë cigare një herë azizi, ose të pi tretës që përdoret për të holluar bojën, i hedhin gjithashtu lëndë djegëse, i vinin zjarrin në këmbët e saj, i bënin gjëra jashtëzakonisht monstruoze që një person normal as nuk mund t'i çojë në përmend. Dhe kjo gjë në fakt vazhdon për javë e javë të tëra. Dhe një moment, pasi kishin kaluar plot 2 javë, trupi i Xunkos ishte plotësisht i dëmtuar. Ishte plotësisht një gjendje shumë të rëndë. Organet e saj të brendshme ishin të dëmtuara saqë ajo as nuk mund të hante, as nuk mund të pinte asgjë pa e vjell. E vetmja gjë që mund të gëlltiste poshtë dhe që e mbante të gjallë ishte qumshti. Ajo kishte humbur komplet kontrollin mbi fshikzën dhe zorët e saj. Kështu që shumë shpesh ndodhte që të bënte pis dyshemen dhe këto incidente të vogla që gjithmonë i bënte padashje, shaftonin një zemërim shumë të madh te këto persona që e mbanin të burgosur, që në fakt as persona nuk mund të quhen.
Dhe sa herë që xhun kondot të dysheme, pra që e bën të pis, sepse ndihe shumë kesh, këto persona e torturonin akoma dhe më shumë. Si që kam përmëndur, ishi përfshirë gati 100 burra në të qështje. Asnjëri për tyre nuk u tërhoq. Asnjëri për tyre nuk tha kur jo. Një për tyre burrave quhej Koichi Ihara. Dhe pas disa ditësh, ai filloi le të themi të ndjente një farë ndjenje faji. Dhe vendosin një moment të tregojë vëllait të tij gjithçka. I rrëfen gjithçka që i kishin bërë Xhunkos. Dhe vëllai Koichi, normale, me një herë të telefonon policinë. Dy policë vendosin që të shkojnë në shtëpinë e Minatos. Dhe kur arrin aty, dera hapet nga prindërit. Kur policia i pyet nëse ka ndonjë vajzë të mbajtur peng në shtëpinë e tyre, e cila po torturohej vazhdimisht, etc., etc., prindërit i përgjigjen, jo, në shtëpinë tonë nuk ka asnjë vajzë. Ata shtojnë gjithashtu se, nëse policët duan, mund të hyjnë brenda, të kontrollojnë vetë, që të jenë më të qetë. Dhe këta policë vendosin, jo faleminderit, nuk ka nevojë të hyjnë brenda, ta shohin me sytë tanë, sepse, nëse këta dy prindër po thonë që nuk ka asnjë vajzë të mbajtur peng në shtëpinë tyre dhe madje i ftojnë që të futen brenda policët për të kontrolluar, kjo do të thotë që po thonë të vërtetën dhe një farë mënyrë nuk kishin asnjë arsye se pse të dyshonin. Dhe në fakt kështu shkon. Këta dy policë mund të kishin shpëtuar Xhunkon, por në vend të kësaj ato vendosën të mos ta bënin këtë. Dhe për këtë neglizhencë të tyre, më vonë këta dy oficerë u pushuan nga puna. Dhe është gjëja më minimale që mund të kenë bërë, bravo qoftë. Por torturat mbi Xhunkon vazhdojnë, dhe në këtë pikë kanë kaluar 3 javë. Një ditë, ndërsa këto monstra po flinin pas një konsumimi të një sasie të madhe alkooli, Xhunko përfiton nga një moment i mungesës së vigjilencës së tyre dhe përpiqet që të arratiset. Vajza arrin tek një telefon dhe telefonon policinë. Por përpara se të arrijë të thotë ndonjë gjë, të tregojë diçka, njëri prej këtyre monstrave e sheh dhe natyrisht e merr pas dhe Xhunko më një herë në të shkot për ato që kishte bërë. Ato fillojnë të hedhin lëndë djegëse mbi këmbë, i vënë zjarrin, i fusin mbi gjithashtu një shishe qelçi në anus e cila thyhet duke i shkaktuar dëme shumë të mëdha të brendshme. 20 ditë pas trembimit, Xhunko nuk mund të ecte më. Xhunko nuk mund të qëndronte më në këmbë për shkak të djegjeve të mëdha që kishte në trup. Ajo nuk mund të përdorte më duart, sepse fatkeqësisht këto monstra ja kishin thyer duke e shtrënguar me shtangat që ato kishin. 30 ditë mbas trëmbimit, Xhunko nuk mund të shkonte më as në tualet. Kjo gjë për shkak të gjymtimeve dhe djegjeve në organet e saj gjinitale, dhe gjithashtu dëmtimet në veshkat dhe organet e saj të brendshme. Po ashtu, kishte humbur pothuajse tërësisht dëgjimin për shkak të dëmtimeve të shkaktuara nga fishekzjarret që ato i vendosin në vesh. Në këtë pikë, duhet thënë që Xhunko nuk shpresonte më të shlirohej. Nuk shpresonte më që ata ta linin të lirë. Në këtë pikë, ajo lutte që këto monstra ta vrisnin. Sa herë që Xhunko lutte që këta persona ta vrisnin, ato qeshin me të dhe torturonin akoma më shumë. Xhunko gjithashtu kishte filluar të kishte konvulsione për shkak të dëmtimeve ekstreme që kishte marrë në tru. Dhe kur kishte këto kriza epileptike, këta djem ishin të bindur që ajo përshtirej. Dhe kjo gjë tregon se sa të shkëputur ishin këta persona nga ky realitet, sa që nuk kishin as konceptin shkak pasoj. Djemt nuk arrinin të kuptonin se Xhunko ishte një person, dhe nëse një person, një njeri e torturon për një muaj, vjen një moment që trupi i tij fillon dhe dorëzohet komplet. Ata nuk mund ta bënin këtë arsyetim. Kështu që sa herë që vajza kishte një krizë epileptike, ato mendonin që ajo përshtirej dhe përfundonin duke e ndëshkuar dhe duke i vënë zjarrin. Ata gjithashtu filluan ta detyronin që të flinte në balkon. Dhe në atë kohë duhet thënë që ishte dhjetor në Japoni. Këtë gjë e bënin sepse Xhunko, siç ju thash, kishte marrë shumë plak të rënda dhe ishte infektuar dhe si pasoj, trupi i saj lëshon të njerë shumë të keqe dhe kjo gjë, pra era e trupit të saj, i bezdis të këta zotërin. Për më tepër, në këtë pik, trupi i Xhunkos, fytyra e saj, ishin aq të dëmtuara, sa që ajo ishte plotësisht e panjohur dhe tërësisht e shpërfytyruar. Por e gjithë kjo bën të humbasin interesin mbi të, sidomos atë seksual. Sepse në sytë të tyre, ajo nuk ishte më tërheqëse, nuk dëshiron më të abuzonin me të sepse nuk pëlqente. Si rezultat, ata vendosën të dilin dhe të kërkonin një viktim tjetër. Dhe fatkesisht,
Gjeni vajs. Gjeni vajs 19 vjeçare që ashtu si Xunko po kthehet në shtëpi nga puna atë mbrëmje. Ajo ndalet papritur nga ky grup djemsh dhe dhunohet intimisht nga ata. Por fatmirësisht ndryshe nga Xunko, vajza lihet e lirë pas disa orësh. Pas kësaj, Dim kthehet në shtëpi tek Xunko dhe vazhdon me torturat. Kjo vazhdon deri më janar, kur papritmas njëri prej këtyre monstrave vendos të sfidojë Xunko në një lojë mahjong. Mahjong në fakt është një lojë kartash ku përdoren pllaka në vend të kartave, është e ngjashme me domino, por nuk është fare domino. Xunko është e detyruar të luajë këtë lojë duke përdorur dhe forcat e saj të fundit për ta bërë këtë. Dhe në mënyrë të çuditshme, papritmas, ajo e fiton ndeshjen. Kjo gjë i bën tërësisht çmendjen djem dhe fillojnë përsëri me torturat, duke rrahur, duke hedhur përsëri dyll të nxehtë mbi çepalla. Fillojnë ta rrahin derisa ajo pëson një kriz tjetër epileptike. Por as kjo kriz epileptike nuk i dalon këto djem që të vazhdojnë ta torturojnë akoma dhe më shumë, edhe pse vajza ishte duke kaluar një kriz epileptike. Në këtë pikë, të gjitha plagët e saj, madje dhe ato të vjetrat, ishin hapur dhe infektuar. Djem gjithashtu vendosin të marrin qese plastike, t'i lidhin rreth duarve të tyre që mos të bëhen pisë nga gjaku i saj. Përveç rrahjes, ato e më spërkasin me lëndë ndjekse, i vënë zjarrin, pavarësisht se ajo po përjetonte akoma kriza të forta epileptike. Dhe ky sulm, dashur miq, zjarri më shumë se 2 orë të plota. Dhe vjen një pikë që ato ndalojnë së rrahuri dhe zjarri shuhet vetë. Por në atë pikë, Xunko Furuta kishte vdekur. Xunko Furuta vdes më 5 janar të 1989. Si që përmenda pak më herët, duket se ato nuk e kuptonin pra konceptet të thjeshta si jeta, vdekja. Si rezultat, kur pan që Xunko nuk po përgjigjej më, nuk po zgjohej më, menduan përsëri që ajo po shtirej. Ato nuk e kuptonin që pse vajza nuk po zgjohej më. Ishin mësuar që ajo të humbiste shpesh ndjenjat dhe më pas të zgjohej përsëri. Por këtë herë, ajo nuk po zgjohej. Dhe ju desh më shumë kohë të kuptoni që ajo kishte vdekur. Mendoni që ju deshën më shumë se 24 orë për ta kuptuar këtë gjë. Pas kësaj, Hiroshi vendos të telefonoj vëllain e tij për t'i treguar dhe për të kuptuar se çfarë të bëjnë, sepse tashmë kishin një trup dhe duhet të shpëtonin në një farë mënyre për ti. Kështu që djemt vendosën ta mbështjellin trupin e Xunkos me një batanie. Dhe më pas, e dini çfarë? E zhysin një fuqi me 200 litra qimento të lëndshme dhe lënd të thahet dhe të ngurtësohet rreth trupit të Xunkos dhe e dërgon një vend të quajtur Koto, afër Tokios. Por, duke qenë se familja e saj ishte e bindur që Xunko kishte ikur nga shtëpia dhe ishte mirë me dëshirën e saj, siç kishte thënë ajo vetë, askush nuk po e kërkonte. Kështu që në të vërtet këta persona mund të kishin shpëtuar pa u lagur, le të themur, pa u kapur, nëse nuk do të ishte për vajzën 19 vjeçare që e kishin sulmuar intimisht kur kishin humbur interesin për Xunkon. Fatmirësisht ajo i denoncoi ata. Kështu që 3 javë pas vdekjes së Xunkos, më 23 janar të 89-s, Hiroshi së bashku me mikun e tij Jo, që ishte një nga përbincat që kishin rrëmbyer Xunkon, arrestohen për sulmin ndaj kësaj vajze. Por, në të njëjtën kohë, në atë zonë kishte ndodhur një vrasje e dyfisht, për të cilën policia po hetonte. Dhe në fakt, policët fillojnë të mendojnë se Hiroshi dhe Jo janë përgjegjës dhe për vrasjen e dyfisht, sepse kishin një ngjashmëri shumë të madhe midis kësaj vrasje dhe sulmit që kishin bërë ai vajzës. Kështu që kur marrin në pyetje Hiroshin dhe Jo normale veçmas në njëri tjetri, fillojnë të nënkuptojnë se përveç se kanë sulmuar këtë vajzë 19 vjeçare, me pa tjetër mund të kemë vrarë dhe dikë tjetër. Por, këta dy djemë që kishin një ndërgjegje të ndotur, kishin një ndërgjegje le të themi të pist, e dini shumë mirë që kishin vrarë Xunkon. Dhe mendonin që policia i referohej asaj kur flisnin për vrasjen e dyfisht. Dhe vjen një moment që Hiroshi dorëzohet. Rrëfen gjithçka, duke pranuar gjithçka që kishin bërë Xunkos, duke pranuar se kishin vrarë. Por pas kësaj deklarate bomb, policia mbetet e habitur. Sepse në ato moment ato nuk e kishin idenë që Xunko kishte vdekur dhe as nuk po flisnin për të. Rrjedhimisht Hiroshi i tregon policisë se ku mund ta gjejnë trupin e Xunkos
Dhe kur policia shko në vendjarje dhe gjenë trupin e Gjunkos, trupi ishte aq i dëmtuar, sa që ishte shumë e vështirë për ta identifikuar vajzën. Më pas, këta 4 persona u arrestuan, por që të gjithë ishin minoren, sepse ishin rreth moshës 16 ose 17 vjeç, përveç Hiroshit që ishte 18 vjeç. Fillimisht, identiteti i këtyre 4 djemve u mbajti fshet për publikun, pasi, si që thash, ishin minoren. Por pavarësisht kësaj, disa gazetarë zbulojnë emrat e tyre dhe i publikojnë me njëherë në gjitha gazetat. Dhe këtë gjë në fakt e bëjnë se, besoni se çdo kush që ishte jaftë për të bërë një krim të tillë nuk meritonte privilegjin e anonimitetit dhe unë jam 1000% dakord me këtë. Të katërt këta djemë pranojnë një marrëveshje me gjykatën, sipas të cilës, në vend se të pranojnë fajsin për vrasje, pranojnë fajsin për plagosje, që më pas rezultoi në vdekjen e Gjunkos. Për fat të keq, ligjërisht ka një diferencë të madhe mes kësaj dhe vrasjes padashje, sepse në një farë mënyre, ata, po, e kishin plagosur, por më pas ajo që ndodhi, për shembull, gjakderdhja e saj, derisa humbi jetën, nuk ishte faji tyre. Është si të thoshin që nuk e vran ne, por e vran plagët. Ata ishin fajtor vetëm për plagosin e saj, por jo për vrasin e saj. E di që është qesharake për ta dëgjuar, por është 100% e vërtet ligjërisht. Në korrik të vitit 1990, Hiroshi, që ishte një lloj lider i grupit, ishte 18 vjeç dhe mori dënimin më të gjatë nga të gjithë, 17 vjet burg. Dhe dini çfarë? Pati madje guximin të apelonte, duke thënë që 17 vjet ishin shumë për ato që kishte bërë. Dhe gjykatësit rishikuan çështjen edhe një herë nga fillimi dhe i thanë: "E di çfarë? Ke të drejtë. 17 vjet nuk janë një dënim i drejtë për ty. Prandaj po të japim 20 më mirë." Kështu që ata i arritën dënimin deri në 20 vite burg. Dhe gjithsesi, prap duhet të thënë që për mendimin tim jam shumë pak, sepse ato duhet dënoheshin me burgim të përjetshëm. Gjykatësit gjithashtu detyruan familjen e tij të paguante një dëmshpërblim për familjen e Gjunkos, dhe duke mos i pasur mundësi ta përballonin shumën e madhe që u tha, ato u detyruan të shesin shtëpinë dhe gjitha të ardhurat t'i dhanë familjes Furuta. Megjithatë, sot Hiroshi ka dalë nga burgu dhe ka ndryshuar në dhenjemin e tij në Hiroshi Yokamaya. Ai është arrestuar edhe një herë tjetër në vitin 2003 për mashtrim, por me qënë se nuk ishim prova për munges provash, u lirua shumë shpejt. Dërsa, përsa i përket shinimi NATO, aji u dënua me 5 vjet burg, dhe normale dhe aji apeloj duke thënë që ato vite ishin shumë, dhe dënimi ti nga 5 shkoj në 9 vite burg. Si rrëlloj dhe aji sot e kësa dit është i lirë dhe ka ndryshuar dhe aji e mirëti në Minato në Bukaro. Përsa i përket prindrëve të ti, pasi duhet kujtojmë që gjithçka ka ndodhur në çaktin e prindrëve të ti, nuk janë dënuar asgjë. Në fakt, familja e Gjunkos ishte natyrisht e nëveritur nga rezultati këtij procesi, dhe vetë ata kanë ngritur një paditë civile kundër prindërve të Minatos, të cilët e kanë fituar. Unë nuk e di se çfarë kanë fituar, por diçka e kanë fituar. Minato, pasi doli nga burgu, u kthye të jetonte në shtëpinë e prindërve të tij, dhe duhet thënë që nuk ka punuar as edhe një ditë në jetën e tij. Në vitin 2018 është arrestuar përsëri pasi ka tentuar të vrasë një burr tjetër. Joe Gura është dënuar me 8 vite një reformator, një shkollë riedukimi, dhe më pas u lirua në vitin 1999. Thuhet se pas kësaj ka shëtitur duke u mburrë për rolin e tij në vrasjen e Gjunkos, dhe pavarësisht kësaj ka gjetur një punë dhe një grua. Por në vitin 2004 dyshonte se gruaja e tij po e tradhtonte, ndaj ndoqi burrin me të cilin mendonte që gruaja po e tradhtonte, e ndoqi, e kapi, e futi në bagazhin e makinës dhe e çoi një bar që ishte në pronësi të nënës së tij, ku e lidhi dhe e rrahu për 4 orë rresht. Pas kësaj që bëri, Gjorë normale u arrestua dhe u dënua me 7 vitet të tjera. Nëna e tij gjithashtu nuk ishte fare një person i mirë, pasi ajo kishte vandalizuar varrin e Gjunkos, duke thënë që kjo vajzë i kishte shkatruar jetën djalit të saj. Unë nuk e di domethënë se kush e ka shkatruar jetën tjetrit. Gjyqtarët e procesit të Gjunko Furutës kanë deklaruar se ky krim kishte pasur një dhunë të paparë, por me që kishte pasur një dhunë të paparë, dënimi që morën nuk ishte i madh. Një person që kishte ndjekur gjithë procesin live, madje i ra të fikët nga horrori i dhunës që përshkruhej. Nëna e Gjunkos pati një krizë nervore që kërkonte ndihmë psikiatrike për pjesën tjetër të jetës së saj.
Funerali i Xhunkos u mbajt më 2 prill të 1989-s dhe një nga shoqet e saj të shkollës shkroi këtë dedikim për të. Xhunko, mirë se u ktheve. Nuk mund të imagjinoja kurrë që do të ritakoheshim kështu. Duhet të kesh vuajtur shumë. Fustani që kemi bërë për ty të rrish shumë mirë. Nuk do të harrojmë kurrë. Drejtori i shkollës ka lëshuar certifikatën e diplomës tënde, kështu që u diplomuam të gjitha së bashku. Xhunko, tani nuk kam më dhimbje, nuk kam më vuajtje, tani mund të pushosh me paqe. Dhe këto miqtë mi janë të gjitha informacionet që kam mbi rastin e Xhunko Furuta. Një rast që duhet të thënë që është shumë i rëndë. Një rast aq i tmerrshëm që duket sikur është i trilluar, duket sikur është një rast një legjendë urbane, por në fakt nuk është. Gjithçka është shumë e vërtetë. Dhe duhet të thënë që për mua është shumë e pabesueshme të mendoj se si një qenie njerëzore mund t'i bëjë një tjetër qenie njerëzore këto gjëra. Gjithsesi, faleminderit që kaluat kohën tuaj me mua edhe sot. Unë ju përshëndes dhe do shihemi në video radhës. Deri atëherë, ciao.